إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما أمرنا الله تجد مشيش متمشير واسد. اللهم جل جلاله زوتنا فاتم تفرتيت فالندرويم dhe vetëm prej ti ndihmë dhe fali kërkojmë. Allahu xhallal xhelalu i lutemi që të na ruaj prej skeqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasojë e veteve dhe e veprave tona, cilin ndoqë që Allahu xhallal xhelalu u udhëzon në rrugë të drejtë, nuk ka kusht ta humbë prej të drejtës, dhe cili do që devijon nga udha e drejtë nuk mund ta udhëzojë në të drejtën askush tjetër përveç Zotit xhallal xhelalu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtet. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wasalam është robi i Zotit dhe i dërguar i Tij, paqja, mëshira, mirësitë dhe bekimet e të madhit të Zot qofshin mbi të dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelaluhu na drejtohet neve muslimanëve në Kur'an kur thotë: O ju që keni besuar, friksoni Zotit tuaj, i cili krijoi juve për një vetje të vetme, dhe prej tij krijoi bashkëshortën e tij, dhe prej këtyre të dy bashk i madhi Zot krijoi shumë burra dhe gra. Friksoni Zotit me emrin e cilit përbetoheni, ruajini lidhjet farefisnore, e dijeni se Zotin e keni mbikëqyrës. Gjithashtu i madhi Zot xhalla xhelaluhu i drejtohet besimtarve musliman duke ju thënë: a ju që keni besuar, friksojuni Allahut ashtu si që meriton Allahut i friksoheni, dhe mos flisni vetëm se mirë dhe drejt. Kush i bindet Allahut dhe dërguarit e tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, pa dyshim që do të fitoj lumturinë e vërtet, lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. E nvijim, fjala më e mirë dhe më e bukur është fjala e Zotit xhalla xhelaluhu në Kur'anin famëlar. Nuk ka dyshim se orientimi më i mirë për mbar njerëzimin është pikërisht orientimi që skicoi me jetën dhe me veprën e tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pa dyshim se punët më të këqija janë sajesat në fenë e Zotit. Çdo sajesë në fe quhet bidat, çdo bidat është humbje, dhe çdo humbje përfundon në zjarrin e xhehenemit. Të madhit Zoti lutem me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta, që të na ruaj neve dhe të gjithë besimtarët dhe besimtarët nga zjarri i xhehenemit. Falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu për mirësitë dhe begatitë e tij të panumërta. E normalisht që një besimtar shkëputet nga jeta e tij, nga punët e tij dhe nga hallet e tij, dhe të vinë në xhamin, shtëpinë e Zotit xhalla xhelaluhu, për të përkushtuar Zotit dhe për të lutur Zotit dhe për të falur Zotit xhalla xhelaluhu. Normalisht duke u përgjigjur thirrjes së Allahut: ja e juhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'u ila dhikrillah. O ju që keni besuar, kur të bëhet thirrja ditën e xhuma, shpejtoni në vendet ku përmendet Zoti. O Allah, o Zoti gjithësisë,
Gjithë njerëzit që sot janë përkushtuar në dyert e xhamiave dhe kanë mbushur shtëpitë e tua, o Zot, më shiroj dhe fali. O Allah, kompensoja lodhjen e tyre, mundin e tyre dhe ardhin e tyre në shtëpinë e Zotit me mirësi dhe me begati, në familjen e tyre, në pasuninë e tyre, dhe o Zot, ajo që është më e rëndësishme në botën tjetër me xhenetet e tua më të mira. Normalisht do të vlezë që njeriu të vinë në xhami, të lutet dhe falet Zotit, do të ketë dhe sprova, dhe prej sprovave që po kalojmë ne në këto ditë, fatkeqësisht në shekullin e 21, viti 2013, u bë disa ditë që linja jonë këtu drejtin nuk ka fare drita, nuk ka korrent, e njerëzit punojnë me gjenerator si kur të ishim në shekullin e 19. Mirë po, këtë është pjesë e sprovës dhe e menquririsë dhe e zgjuarësisë, dhe besimtarët pavarësisht se u vonuan sot nga bërja e detyrimit të tyre javor në kohën e duhur, ata shpresojnë se Zoti Xhelal Xhelalu do t'i shpërblej për këtë mund, për këtë pritje dhe për këtë durim. Allahu Xhelal Xhelalu në Kur'an thot: "Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab." Allahu, durimtarët do të shpërblej pa llogari. Lus Allahun Xhelal Xhelalu, të gjithë mëshirshmin, mëshiruesin, falësin e mëkateve, atë që ndorë në ti është gjithçka, të shpërblej besimtarët dhe besimtarët që u sprovuan sot me të mirat e ti të pafundshme, si në jetën e kësaj bote, edhe në jetën e botës tjetër. Amin. Allahu Xhelal Xhelalu në Kur'anin famëlart i mëson robët e tij, pra besimtarët dhe besimtarët, i mëson me porosi dhe këshilla. Sepse njeriu kur ndalet përpara këshillës së Zotit Xhelal Xhelaluhu ose porosive të Kur'anit, e kupton se gjëja më e rëndësishme që duhet i përmbahet në jetën e kësaj bote janë porositë që Allahu Xhelal Xhelaluhu jep nëpërmjet Kur'anit, ose porositë që Zoti Xhelal Xhelaluhu u jep nëpërmjet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që do të jetë hutbja e sotme inshallahu taala një hutbë që titullohet Porositë Kuranore. Porositë që Zoti Xhelal Xhelaluhu ka përzgjedhur për robët e tij, për të dashurit e tij, që ti përmbahen për të fituar lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. Normalisht Allahu Xhelal Xhelaluhu në surën Al-An'am i drejtohet besimtarve me 10 porosi. Një ditë Abdullah ibn Mes'udi radiallahu ta'ala anhu, Zoti qoftë i kënaqur prej tij, i mblodhi njerëzit në xhami dhe ju tha: "O njerëz, a e keni lexuar testamentin që ka lënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam?" U habitën njerëzit sepse nuk ua kishte vrarë në njëherë veshin ky term, testamenti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Tha njerëzit: "Jo, ne nuk e dim se kush është testamenti që ka lënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam." Atëherë ju tha Abdullah ibn Mesudi radiallahu ta'ala nu: "Dëgjojeni se si Zoti Xhelal Xhelalu ka porositur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe ummetin e tij, dhe kjo është porosia që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe amaneti që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka lënë besimtarve deri në ditën e gjykimit, sepse ky libër nuk ka funksionuar vetëm për kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, por ka funksionuar për kohën e tij, për kohën e tashme dhe deri kur të bëhet kiameti me lejen e të Madhit Zot Xhelal Xhelaluhu. Qul ta'alu atlu ma harrama aleikum rabbukum alla tushriku bihi shay'a." Thuaju o Muhammed, njerëz dhe mbar, ejani, grumbullohuni që t'ju lexoj se çfarë ka ndaluar Zoti juaj. Qul ta'alu atlu aleikum, qul ta'alu atlu ma harrama aleikum rabbukum. Thuaju, ejani, grumbullohuni që t'ju lexoj se çfarë Zoti juaj ka ndaluar. Porosia e parë: "Ella tushriku billahi shay'a."
mos t'i bëni Zotit rival, të mos bini në idhujtari, largohuni prej shirkut me të gjitha ngjyrimet e shirkut. Edhe nëse këto ngjyrime shirku janë brenda islamit, edhe nëse kanë emra dhe paraqitje të bukura, muslimani duhet largohet nga idhujtaria, duhet largohet nga shirku, shirku i madh dhe shirku i vogël, shirku i dukshëm dhe shirku i padukshëm, ose për ndryshe, feja e ti nuk ka kuptim. Thash, edhe kur ndonjëherë shirku dhe idhujtaria ka ngjyrim islam, si ka mos ngjyrim islam, po më vllajm, teqet, tyrbet, varret që adhurohen si zota përveç Zotit xhella xhelalu, ata të shkret veten e mbajnë për musliman, e i adhurojnë këto si zota përveç Allahu xhella xhelalu, i u lutën, kërkojnë për tyre, kanë shpresë tek ata, shpresojnë që t'i hapi fatin, besojnë se bëjnë mrekulli. E të gjitha këto janë prej ngjyrimeve të idhujtarisë, të cilat bien ndesh me fjalën la ilaha illallah. Porosia e dytë. Wa bil walidaini ihsana, silluni mirë me prindrit tuaj. S'ka kuptim jeta qoftë njeriu nuk respekton prindin e tij, qoftë nëna, qoftë baba. Wa qadha rabbuk alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Zoti yt ka gjykuar rrept se nuk duhet adhuruar kush përveç ti dhe ndaj prindërve me qenë respektues. Porosia e tretë. Wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Mos i vrisni fëmijët tuaj duke ju friksuar varfërisë, se ne ju furnizojmë juve dhe fëmijët tuaj. Dhe vrasja e fëmijëve nuk është vetëm ajo tradicionalja që bënin arabët kur i lindte vajzë e groposnin, edhe aborti është një lloj vrasje ndaj fëmijës, Allahu na ruajt. Wa la taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Mos ju afroni punëve të fllihura, qofshin të punë të fliqura që bëhen haptas, apo punë të fliqura që bëhen fshehurazi. Dhe në krye të punëve të fliqta është imoraliteti, homoseksualizmi, e pastaj vijnë të tjerat me radhë. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Porosia e pestë, e mos e vrit njeriu, mos bëj vrasje vetëm se kur është e merituar. Dhalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Kështu ju porosit Zoti që të jeni brenda arsyes dhe logjikës së shëndosh. Porosia e gjashtë. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha shudda. Mos ju afroni pasurisë së jetimit, e nëse jeni kujdestar në pasurinë e tyre, trajtojeni në mënyrën sa më të mirë, deri sa të rritet dhe t'i dorëzohet e tërë pasuria e jetimit. Porosia e shtatë, wa uful kejla wal mizan bil qist. Mbani drejtësi në peshë, mbani drejtësi në peshë, në peshore dhe në matje. La nukellifu nefsen illa usaha. E Zoti toleron për ato gjëra që janë jashtë mundësisë njeriu. Normalisht, ndoshta njeriu nuk mund të jetë preciz, mirë po ajo obligohet pra aq sa ka mundësi. Wa idha qultum fa'dilu. E nëse ju flisni, thoni të drejtën, walau kana dha qurba, edhe nëse është prej të afërmve, pra duhet thënë e drejta kundër njerëzve të tu, kundër të afërmve të tu, duhet me thënë këtë të drejtë.
وأوفوا بعهد الله dhe mbajeni premtimin që i keni dhënë Zotit kur jeni bërë musliman. Dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Këto janë porosi që ne ju ajapim, thot Zoti, në mënyrë që ju vazhdimisht të kujtoheni. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Kjo është rruga e drejtë e zbritur nga Zoti, Islami, rruga e drejtë e Zotit, dhe këtë rrugë ndiqni. Dhe mos ndiqni subul, mos ndiqni rrugicat, mos ndiqni tarikatet, mos ndiqni sektet. Wala tattabi'u subul, thot Zoti, rruga e Islamit është kjo. Mos ndiqni subul. Fjala subul përfshin rrugicat, përfshin sektet, përfshin devijacionet, përfshin tarikatet, e çdo gjë tjetër që del nga trungu i Islamit. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilillah dhalikum wasaqum bih. Se nëse do të ndiqni këto rrugicat, këto ndarjet, sektet, devijacionet, tarikatet, do të dilni në përçarje dhe do të ketë fitne dhe sprova të mëdha. Këto janë porositë që i jep Zoti në Kur'an. Diku tjetër Zoti Xhella Xhelaluhu i drejtohet njerëzit për porosinë për prindrit duke thënë: "Wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana." Njeriu ne kemi porositur për prindrit që të sillet mirë, diku tjetër në Kur'an. Po deri kur o Zot, ne duhet të sillemi mirë me prindrit tan? "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm." Fela të tjerë huma, wa sahib huma fit dunja ma'rufa. E nëse prindrit ty duan që të kthejnë në një fe tjetër përveç se fe Zotit, nëse të urdrojnë që ti bësh shok Zotit, nëse të urdrojnë që ti biesh në idhujtari, nëse të urdrojnë që të dalësh nga Islami, nëse të urdrojnë që të bësh gjunahe, mos ju bindë. Ndërsa për çështjet e tjera që janë çështjet e kësaj bote dhe respekti i kësaj bote dhe dashuria e kësaj bote, sillu mirë me ta. Menjëherë mbas kësaj thot: "Wattabi' sabila man anaba ilayya. Ilayya marji'ukum." Dhe rrima ata njerëz të cilët i përmbahen rrugës së Islamit. Se kështu mund të arruash më mirë ti fen tënde. Allahu Xhelle Xhelaluhu në Kur'an në porosit duke thënë: "Shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka walladhi wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi." Zoti ju solli një fe të cilën ja shpalli Nuhut, të cilën ta kemi shpallur ty. Me këtë fe kemi porositur Ibrahimin dhe Musain dhe Isain. Përmbajuni fesë Zotit dhe mos u përçani në të. Kjo është porosia e të madhit Zot. Diku tjetër thot: "Wa laqad wasayna alladhina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." E kemi porositur njerëzit dhe brezat për para jush, dhe brezat që do të vinë më pas, që ti friksohen Allahut Xhelle Xhelaluhu. Allahu Xhelle Xhelaluhu diku tjetër në Kur'an na jep dy shembuj shumë interesant. Dy shembuj shumë interesant na jep i madhi Zot, mënyra se si këshillojnë njerëzit. Po këto këshilla kanë qenë aq të bukura dhe të rëndësishme dhe aq të mrekullueshme në mënyrën se si janë trajtuar, saqë Zoti Xhella Xhelalu i ka shkëputur nga koha kur janë thënë dhe i ka vendosur në Kur'an për t'i lexuar muslimanët deri në ditën e gjykimit.
Dhe një nga këto porosi është porosia që Ibrahimi alayhisalatu selam dhe këshilla që Ibrahimi alayhisalatu selam i bën babait të tij duke i thënë ja abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka shay'a ja abati inni qad ja'ani min al-'ilmi ma lam ya'tik فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا يا أبت وبابائي مداشر ما دي نجون عابا يا أبت thot, o babush, o babi, o babush. Pse ti adhuron diçka që nuk sheh, që nuk dëgjon, dhe nuk të bën ty asë një dëm dhe asë një dobi. O baba im i dashur, o babushi, babushi im, mua më ka ardhur dia prej Zotit dhe shpallja prej Zotit, pra ndaj më ndiqë dhe më paso mua, që të udhëzosh në rrugën e drejtë. O baba im i dashur, kam frikë se me këtë rrugë që ti po ecën, do të kapi në një ndënim prej Zotit, e do t'jesh në rrugën e djallit dhe të shejtanit. O baba im i dashur, shejtani e ka humbur rrugën e Zotit, prandaj mos u bëj mik me të. Diku tjetër Zotit Xhellal Xhelaluhu në Kur'an na jep një shembull shumë interesant për porosinë dhe nga që është i mrekullueshëm Allahu Xhellal Xhelaluhu këtë porosi e ka zbritur në Kur'an për ta lexuar musliman deri në ditën e gjykimit. Dhe në emrin e këtij personi që ka dhënë këtë porosi, Allahu zbriti një kapitull në Kur'an dhe e quajti me këtë emër, Luqman, Surat Luqman, kapitulli i Luqmanit. Dhe ndër këtë porosi që jep Luqmani birit të tij, i thot: "Ya bunayya la tushrik billah" Inna shirka la dhulmun adhim. Ja buneje, nuk i tha ja ibni, o birim, ja buneje, pra një form ledhatuese, o birim i dashur, o birqe, që të regon se fëmija ka qenë i vogël, dhe se porosi duhet të japim, fëmijëve tona qysh në vogli, që të rriten me to dhe të ecin me to, dhe që të bëhen pjesë e jetës dhe gjakut dhe shpirtit të tyre, o biri im i dashur, mos i bëj shok Zotit, se të bërit shok Allahut, është zullumi dhe padrejtësia më e madhe që mund bëj njeriu. Allahu na ruaj. Ja bunayya, innaha in taku mithqalu habatin min khardalin, fetekun fi sakhretin, au fi semawati, au fi lardhë, jeti biha Allah. O birim i dashur, frikësoj o Zotit, se nëse bën gjunahe, sa do që të voglat mund t'jen këto gjunahe, ku do që t'jen, në përgurë, në përmale, në përshpellat, fshehura, apo në qije, apo në tokë brënda, do t'a sjellin Zotit ditën kur do t'dalësh për para Zotit. Inna Allahe latifun khabir, dije se Zotë është i mirë informuar për gjithë shka. Ja bunenje e kimis salam, o birim i dashur, fale namazin regullisht dhe të rego kujdes ndaj namazit tënë. Ua mur bil ma'rufi, ua nha anil munker, ua sbir ala ma asabek, urdhëro për të mirë dhe ndalon nga e keqja dhe duro për gjërat që mund të ndodhin gjatë kësaj kohe, kur ti urdhëron për mirë dhe ndalon nga e keqja, fa inna dhalika min azmi l'umur, se nëse ti do të jesh i ktill, do të thotë se ka arritur majat më të larta. Pastaj drejtohet duke e porositur për edukat dhe për sjellje. Wala tus'ir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtarin fakhur waqsid fi mashyika waghdud min sawtika inna ankara al-aswati la sawtul hamir. Mos u akthe faqen njerëzve, mos u akthe faqen kur flasin me ty, mos u akthe faqen dhe ecën tokë me qetësi.
Mos ecë mbi tokë me mendje madhësi, se Zoti nuk i don, nuk i don ata që janë mendje mëdhej dhe që mbahen krye lart. Ule zërin birim kur të flasësh, se ngritja e zërit dhe zëri i lart është cilësi e gomerëve. Këto ishin porosit që Lukman el Hakim do të jepte birit e tij të vogël në mënyrë që t'i kishte si moto dhe udhëzim për jetën e tij. Prindër të nderuar dhe fëmijë të nderuar, a jemi ne për aty në njerëzve që dim t'japim porosit të tilla ashtu siç i jepnin pejgamberët, ashtu siç i jepnin njerëzit e urt, besimtarë dhe besimtare? A jemi ne për aty në besimtarëve që çojmë në vend porosit e Zotit tek njerëzit? Apo kjo është një detyrë që neve na ka ngarkuar Zoti Xhella Xhelaluhu në përmjet fjallës e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë belli guani walau aje, përqoni dhe transmitoni tek njerëzit prej meje qoft edhe një ajet kuranor, lutë Zotin që ne t'jemi për atyre besimtarve që do t'i përmbahen këtyre porosive që Zoti Xhella Xhelaluhu ka dhënë në Kur'an dhe porosive që ka dhënë Muhammedi alaihi salatu wasalam. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. Kërkojeni falje Allahun xhalla xhelaluhu, se janë momentet më të mira kur njeriu mund t'i lutet dhe mund t'i kërkoj falje Zotit xhalla xhelaluhu. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala abdihi wa rasulihi alladhi istafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Falendrojm Allahun xhalla xhelaluhu, mirësitë dhe bekimet e tij qofshin mbi të dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarat që ndjekën dhe pasën rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim o vëllezër besimtarë dhe motra besimtare se gjithsecila nga këto porosi që Zoti ka dhënë ka nevojë që të meditojmë me hutbe të tëra. Çdo porosi të jetë një hutbe. Mirpo normalisht temat janë shumë, trajtimet janë shumë dhe ne mundohemi të trajtojmë gjërat në përgjithësi. Një moment shumë interesant i porosisë dhe i amanetit është momenti kur tre pejgamber që i ka përmend Zoti Xhella Xhelaluhu kanë qenë duke dhënë shpirt. Dy i ka përmend diku bashkë dhe një na ka ardhur neve në transmetime të sakta. Thot Zoti: "Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah stafa lëkumut din, felatë mutun illa wa entum muslimun." Në shtratin e vdekjes, i kanë mbledh fëmit dhe ju kanë thonë, o bitë e mi, Allahu ka zgjedhë për ju islamin si fe, prandaj, përmbajuni kësaj feje dhe mos t'ju gjej vdekja vetëm se duke qenë musliman të vërtetë. Në shtratin e vdekjes. Ndërkohë që pejgamberi i tretë, edhe ai në shtratin e vdekjes kalon një porosi. Por përpara se të shkojmë tek porosia e tij në shtratin e vdekjes, ne do të shohim në hutbën e ardhshme inshallah taala disa porosi që ai kalon kur ka qenë gjallë dhe pastaj do të shohim porosinë e tij në shtratin e vdekjes sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër besimtar dhe motra besimtare, po shihja se një lajm shumë tronditës i cili prek moralin, ndërgjegjen, prek familjen, një lajm i cili çdo musliman të mirë e trishton. Edicioni i 6
i Big Brotherit do të fillon të përsëri. Edicioni i degenerimit, i turpit, i skandalit. Prandaj, ju porosis që t'i friksoheni Zotit dhe mos bëheni pjesë e mëkatit të këtyre njerëzve të cilët na degeneruan dhe na fliqen, se nuk mund tjetë i këtil morali i këti popullit. Prandaj, të gjithë ju që jeni prezent këtu, keni përgjithësi në familjet tuaja. Mos i lini fëmijët tuaj, bijtë dhe bijat tuaja, të jenë pjesë e këti skandali, e këti turpi, se për Zotin që nuk ka Zot tjetër përveç ti. Kur t'ju thirrët emri ditën e gjykimit, let vi filani, biri i filanit, të parët që do të më lidhen rreth teje, do të jenë fëmijët e tu. O Zot, ky na ka parë dhe s'na ka ndaluar. O Zot, na jep diçka prej këtij njeriu, na jep diçka prej babës, na jep diçka prej nonës. Morën në sevap, ose të na morën në gjuna. Friksojnë e Zotit, friksojnë e Zotit. Ja, juha, lëdhina, amenu, ku anfusakum wa ahlikum nara, wa kuduha nasu wa l'hijara, riddet lil kafirin. O ju që keni besuar, ruajni vetët tuaja dhe familjet tuaja nga zjarri gjehnemit, se lënda djekë se e këti zjarri do t'jen trupat e njerëzve dhe gurët, Allahu na rujt. Allahu na rujt. Qfar do të bënd të ndo njëri prej nesh, nëse do t'a shifë të fëmin e ti duke ju djekë në këtë botë, do të bënd të namin për t'a shpëtuar. E për Zotin, zjarri i gjehennemit është më i rënd, kul naru gjehenneme e sheddu harran lëukanu i alamun, thua ju se zjarri i gjehenemit është më i rënd, më djegës, më shkatrues, si kur ta dinin se çfarë i pret. Ai sa ke në dorë ti duhet bësh, çdo prind është përgjegjës për fëmijët e tij, është përgjegjës për bashkëshorten e tij. Do të japë llogari përpara Zotit, xhenna xhelaluhu. Prandaj o prindër, nëna dhe baballar, friksojuni Zotit në fëmijët tuaj. Mos i lini të shohin edicionin e degenerimit dhe turpit dhe të antivlerave, dhe të veseve, dhe të shkatrimit familjeve. Se për Zotin keni përgjegjësi për para Zotit, e Zotit do t'ju pyes ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, sot për para kësaj gjumaje, dhe më thënë, shumë vëllezër dhe motra kanë marrë në telefon, kanë çuar mesazhe dhe kërkojnë prej besimtarëve të kësaj xhamie që t'i lutën Allahu xhalla xhelaluhu. Rastet janë smundje, rastet janë të rënda dhe të vështira, rastet janë siç tani po visha për xhumat që shkallët më kapi një vëlla besimtar, djegje, fëmijë. Kështu që lutja jonë sot do të shkoj për këta njërës. Pa do t'i drejtohemi Zotit duke thënë, o Allah, o Zotit gjithësis, njërzit për ne mendojnë mirë. Pra ndaj dhe na thonë që t'lutemi ty për ta. O Zot, mendimin e njërzve për ne mos e këthem brapsh. O Zot, ne edhim mirë se kush jemi me gjunahe dhe më kate. Po let jetë kjo lutja jonë, o Zot, një ndërmjetësim për këta njërës. O Allah, o Zotë i gjithësis, kush është i sëmur, shëroje, kush ka halë, lecoja halën. O Allah, o Zotë i gjithësis, kush ka në i breng, lecoja brengën, o Zotë i gjithësis. O Allah, ti e gjithë më shishëm, ti e furnizuesi, në dorën të ndër është gjithë shka. I në bështetje për këta njërës, i në dim për këta njërës. O Allah, o Zotë i gjithësis, ti e shëruesi,
shëroj këta vlezër dhe këta motra. O Allah, o Zotë i gjithësisë, mos lër në mesin tonë njëri që është i smurë, po që nuk nga ka thënë neve pa shëruar. O Allah, o Zotë i gjithësisë, mos lër në mesin tonë njëri që ka hallë dhe brengë, po nuk nga ka thënë pa e zgjidha ti hallin dhe brengën. Amin. Një lutje e veçantë do shkoj për vlezërit tanë siri. Allahumma ansuri ibadak el muwahhidin fi Suria ya rab al alamin. O Allah, ndihmoj vëllezërit tan dhe robët e tu në Siri ya rab al alamin. Vëllezër besimtar dhe motra besimtare, dy lajme të mira në mbyllje të kësaj hutbie. Lajmi i parë i mirë është se komuniteti musliman shqiptar ka dy gazeta ose revista tek të cilat i ftojnë besimtarët që të abonohen, dhe ky është një rast i mirë që besimtarët të informohet sa më shumë për fenë dhe për besimin e tij. Lajmi i dytë i mirë është se në Institutin e Gjuhës Arabe dhe Shkencave Islame do të hapet një klasë e re për gjuhën arabe, insha Allahu Teala, kështu që të gjithë vëllezërit e interesuar të bëjnë regjistrimin tek muezini ose direkt tek instituti në ditën e mërkurë, ose në ditën e shtunë, ose në ditën e dielli. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Warda Allahumma ani sahabati wa tabi'in, wa tabi'ihim bi ihsanin ila jomid din. O Allahu Zotë i gjithësisë, dërgo paqen tënde, mëshirën tënde dhe bekimet e tua mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër dhe shokët e tij të ndershëm, dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Lut Zotin e gjithësisë që ky problem i dritave dhe i korrentit mos përsëritet më, sepse më të vërtet ka qenë shqetësuese kjo javë për besimtarët e kësaj.